Pësoj këtu, Emiliano Boçi ka ardhur 10 ditë më parë në Tiranë, ka qëndruar këtu deri të premten, është larguar dhe është futur në Shqipëri të shtunën në mëngjes dhe të shtunën në darkë është ekzekutuar. Çka do thotë? Që personat që kanë patur qëllim për ta ekzekutuar, pra i kishin vënë syrin për ta ekzekutuar për shkak problemeve që kishin, ishin në DNA të të gjitha lëvizjeve që ai kishte dhe po ta shikoni ka hyrë pra vetëm pak orë përpara se të ekzekutohej. Madje edhe në momentin ku ka ardhur herën e parë, pas 2 vitesh mungesë në Shqipëri, ka patur kontakte me shumë pak njerëz, me cilëve ka qenë edhe avokati, është një avokat i njohur në Durrës, me cilën ka patur dhe i ka kërkuar që të marrë një mbrojtje një shokun e tij që ishte për çështje midis. Besoi ka të bëj u fol shumë droga, por realisht ky rast ka të bëj me drogën, sepse një mik i tij, i cili është në kërkim, është i arrestuar për çështje droge. Atëherë ua konfirmoi me siguri, sepse avokati që është kontraktuar për të marrë përsipër për mbrojtje mikun e tij, është avokat mjaft i njohur në zonën e Durrësit, ka bërë një kontratë për ta marrë në mbrojtje dhe sigurisht mendoi që në këtë linjë ishte i përfshirë dhe vetë Emiliano Boçi.